Maestro nuk i ndahe televizionit ja ku do ta shohim së shpejti. Që pas daljes nga shtëpia Big Brother VIP, Armaldo Clogeri ka qenë mjaft aktiv me koncerte, por Maestron tashmë do shohim edhe në një program televiziv. Sezoni i ri në televizion ka nisur mjaft ritmik me personazhe mjaft interesant në drejtimin e programeve të ndryshme, të cilat kanë njoftuar se së shpejti do të nisë edhe një rubrikë re që do t'i shtohet programit. Gura popullore quhet muzika mere, kundër të tjera personazhe të tjerë do t'jenë edhe Armaldo Clogeri, të cilët mund të themi me bindje që i përshtaten më së miri. Shihemi tek Edil në Top Channel, ka shkruar Clogeri bashkangjitur një postimi të bërë në profilin e tij të Instagramit. Ka qenë gjithashtu faqja zyrtare e Instagramit programit, e cila ka prezantuar programin më të ri përmes një postimi ku shkruhet: "Gura popullore, rubrika më e re që do të nisë së shpejti."